Përshëndetje të dashur miq të Radio Kontakt. Po ndiqni emisionin e përjavshëm Kontakt me Librin. Duke qenë se kemi kaluar një kohë të gjatë në periudhë karantine, besoj se keni patur mundësinë të lexoni edhe ndonjë libër. E emisioni ynë ju propozon çdo javë tituj të rinj librash dhe sot do të sillim për ju një botim tjetër të Institutit Shqiptar të Mendimit dhe të Qytetërimit Islam. Bëhet fjalë për librin me titull Dibranë dhe Tiranas 100 vjet së bashku të autorit Faruk Borova, i botuar në vitin 2013. Të gjithë e njohin marrëdhënien shumë vjeçare mes komunitetit Tiranas dhe atij Dibranë. Shpërngulja e qytetarëve të Dibrës së Madhe në disa qytete të Shqipërisë, e sidomos mikpritja e Tiranasve dhe bashkëtesa paqësore mes tyre, është esenca e këtij libri. Nën titulli i këtij libri është Gëzime dhe zhgënjime pafund. Çka nën kupton peripecitë që i është dashur të kaloj populli Dibranë ndër vite, të shoqëruar ato edhe me gëzime mes dy komuniteteve. Në këtë libër, në formën e një rrëfimi të ngjarjeve historike, shpjegohen situata rrethana historike të këtyre dy komuniteteve në Shqipëri në këto 100 vitet e fundit pas fillimit të eksodit Dibranë që përkon një vit pas shpalljes së pavarësisë, duke përfshirë lëvizjet demografike të njerëzve nga një krahinë në një tjetër, siç janë lëvizjet e detyruara të Dibranëve nga krahina e Dibrës në Tiranë. Këto ngjarje janë përcjellë te lexuesi ndërmjet sjelljes dhe veprimeve të personazheve, tek të cilët janë gërshetuar virtytet dhe veset, traditat, sipas rastit, të njerëzve të këtyre anëve, pa lënë më njanë edhe veçoritë dhe dialektet e tyre karakteristike. Fillimisht më lejoni të them dy fjalë rreth autorit për ata që nuk e njohin. Doktor Faruk Borova është diplomuar në Universitetin e Tiranës, Fakulteti i Shkencave të Natyrës. Pas një përvoje pune 20 vjeçare në industrinë kimike, në vitin 93 ai mori gradën shkencore doktor në fushën e teknologjisë kimike. Në vitet 92-93 ka shërbyer si drejtori i përgjithshëm Intermarrjes Shtetërore Export-Import, ndërsa në vitet 93-97 ishte i pari ambasadori i Republikës së Shqipërisë për 7 vende të lindjes së mesme me rezidencën në Kairo të Egjiptit. Është autori librave Dinastia Shqiptare që sundoi Misirin 1805-1952, Dibranë e Tiranas 100 vjet së bashku, libri të cilin po analizojmë sot. Rrugëtimi një ambasadori në lindjen e mesme. Gjithashtu ka botuar një sër artikujsh në përmbledhje studimesh. Libri Dibranë dhe Tiranas, 100 vjet së bashku, nis me një histori të shkurtër të shqiptarve që nga pellazgët e deri në pavarësi. Më pas, ai ndalet te shpërngulja e Dibranëve si pasojë dhunës serbe, vendosja e tyre në Tiranë dhe bujaria e Tiranasve në mikpritjen dhe dashamirësinë ndaj tyre. Historia e bashkëtesës së mirë jepet përmes disa rrëfimeve konkrete të familjeve Dibranë. Për të ndarë me ne disa nga ngjarjet kryesore të këtij libri dhe arsyet që e çuan në shkrimin e kësaj pjese të historisë 100 vjeçare të marrëdhënieve miqësore mes Tiranasve dhe Dibranëve, do të kemi në një lidhje telefonike më vonë autorin doktor Faruk Borova. Gjithsesi më lejoni të them edhe disa rreshta rreth këtij libri. Por duke u ndalur fillimisht disa nga personalitetet më të rëndësishme që kanë dalë nga gjiri i komunitetit Dibranë. Ndër figurat më kryesore Dibranë janë Haxhi Vebi Dibra, Ilias Pash Dibra, Hafiz Sherif Langu, Hafiz Gjemal Mullaj, Said Najdeni, Haki Sharofi e të tjerë. Figurat të ndritura jo vetëm për Dibrën, por për të gjithë kombin, shqiptar si patriot, intelektual e luftëtar të denjë për shpalljen e pavarësisë së Shqipërisë. Në këtë libër paraqiten edhe shkaqet e largimit të Dibranëve nga trojet e veta, vendosja shumicës së tyre në Tiranë, ku gjetën mikpritjen e duhur nga vendasit, krijimin e dy komuniteteve, si dhe mënyrën e bashkëtesës së tyre në Tiranë përgjatë këtyre 100 viteve, shoqëruar edhe me mjedisin politik, social dhe ekonomik, ku bashkëtuan këto komunitete në të gjitha furtunat e këtyre 100 viteve. Në Tiranë, Dibranët kanë jetuar në harmoni dhe në marrëdhënie miqësie dhe përafrimi me vendasit, duke ruajtur gjithsecili identitetin e vet. Ata janë pritur mjaft ngrohtë jo vetëm nga populli, por edhe nga institucionet. Kështu bëri edhe Bashkia e Tiranës me në krye Hoxh Zyber Hallullin, i cili përveç mikpritjes i pajisi disa Dibranë edhe me truall, ku ata ndërtuan shtëpitë e tyre. Dibranët në Tiranë u përfshin jo vetëm në jetën ekonomike, por edhe në atë politike. Kështu, në vitet 1923-1937, në Parlamentin Shqiptar kanë qenë si deputet edhe mjaft Dibranë, si Jashar Erebara, Izet Shatku, Fiqiri Rusi, Hafiz Gjemali, Abdurrahman Dibra, të cilët në Parlamentin Shqiptar përfaqësoni sigurisht edhe zërin e Dibrës. I lutem regjisë që kur ta ketë gati lidhjen me profesor Farukun,
të na e bëjmë dije në mënyrë që edhe ai të na japë diçka nga eksperjenca e tij personale gjatë realizimit të këtij botimi. Një element I veçantë është edhe tipizimi I komunitetit Dibranë si një komunitet dinjitoz në përballje me fortunat e historisë dhe integrimi I tyre në jetën e qytetit të Tiranës. Ky integrim ka ardhur për të evidentuar faktin real se kur dy komunitetet të një kombi din të sillen mbi bazat e një qytetarie, ata integrohen për mrekullim me njëri tjetrin, jo vetëm që nuk krijojnë probleme midis tyre, por bëhen mbështetje për njëri tjetrin. Alo, përshëndetje, profesor. Profesor I nderuar, unë ju falenderoj për këtë lidhje direkte. Doktor Borova? Sigurisht. Faleminderit profesor për këtë lidhje direkte. Unë ju përshëndes. Dhe ju uroj gjithë të mirat, uroj që të jeni mirë gjatë kësaj periudhe. Faleminderit shumë. Ju përgëzoj për punën tuaj dhe për dashurinë me cilën e keni shkruar këtë vepër, nisur edhe nga përvoja juaj jetike sigurisht. Pasi e kam lexuar librin, më ka tërhequr vëmendjen në mënyra veçante trajtimit të ngjarjeve në të, përmes historive personale të disa prej familjeve divrane. Pse e keni zgjedhur pikërisht këtë mënyrë rrëfimi? Ndoshta për ta bërë edhe më reale dhe të prekshme ngjarjen? Atëre, unë jam me origjinë Dibranë. Pra të dy prindrit I kam të lindur në Dibranë e madhe që quhet, që edhe ka emërtimin Sherë, që do të thotë qytet. Pa. Dhe ata kanë ardhur në eksodin e vitit 1913. Mm-hmm. Tani, duke parë gjithë të historitë të gjatë nga 1913 dhe në vitin 2013 që unë e kam shkruar këtë libër, ishte mbushur 100 vjet që ata kishin ardhur në Shqipëri. Në këtë vit që unë e kam shkruar prindërit e mi, pra me të paqen nuk kanë jetu, sigurisht, nuk ishin të gjatë. Por kujtimet e tyre unë I kisha jo të qarta, po të ngulitura që s'kishte një ritmi hiqte ato kujtime. Mm-hmm. Dhe këtë libër unë e kam shkruar me thënë të drejtën me shumë dashuri për hir të prindërve të mi dhe të gjithë Dibranëve. Dhe unë dedikimin, sepse çdo libër zakonisht I bëhet një dedikim. Dhe këti libri, unë dedikimin e kam bërë kështu. Dedikuar popullit bujar Tiranës dhe popullit pisnik e mirënjohës Dibranë. Çfarë kam dashur të them unë me këtë? Dibranët në vitin 1913, nga përplasje që patën me sërbët në Dibranë e madhe, u larguan, ka qenë rreth 20-22 shtatori 1913, kur ata u detyruan të hikin nga Tibra e madhe. Vjesht, pra, dhe morën arapin, si të thuash, po të plas me këtë gjuhë shumë, me duan gjepa. Po. Pa mara zgjeme vete. Dhe unë ishën për këtej, nga pjesa perëndimore e Dibrës, për në Shqipërinë e sasme, sigurisht, dhe ati, kaluan në qafën e këtu të mrapa malit dajtit, kanë hyrë dhe kanë uthuar ata që erdhen në Tiranë, shumë miqë e tyre erdhen në Tiranë, kanë uthuar 2 ditë e 2 metë, dhe ishe kanë bri këtu. Një pjesë e vogël në Elbasan, edhe andej këte I po shumë miqë erdhen në Tiranë. Një sakrificë e madhe, besoj. Ishte një sakrificë e jashtëzakonshme, që të lësh vendin tënd, të lesh pasurin, shtëpin, të gjitha gjërat. Unë do t'jap një kuriozitet për këtë, të regonin prindrit e mi. Kur këshin dalë, njëri nga fëmijët të vegjël, kishte marrë qeçin dhe ta mbylli derën. Kupton ajo psikologjia? Që do rikthehemi sërish. Që mos na hyjë dikushi, jo, mos na hyjë dikushi. Kurse aty nuk bësh fjalë për ty dikushi, pa ato I kanë bërë shtëpijat këshu, rafsh, shkrumpeki. Dhe aty kanë ndetur vetëm ja 20 pleqe plaka, më thonë, në prindrit e mi, të cilët ishin pasy, nuk shikonin, dhe thonë që kanë bërë një tortur të jashtëzakonshme dhe atyre pleqve e plakave. Pra paka shumë kjo është historia e ardhjes në Tiranë të tyre. Pas kësaj shpërngulje, si e gjetën vetën Dibranët mes Tiranasve? Tani, Dibra është një qytet I lashtë dhe përmëndet rrëth shekullit të dytë fisi doberëve.
dhe rreth shekullit të dytë e rëson, është përmendur historikisht, nuk po shkojmë në tutje. Dërsa Tirana, ku erdhën, ishte një qytet i ri. Është themeluar në vitin 1614, qyteti nga Suleman Pash Bargjini, që është një feudal i Mulletit, i cili edhe emrin thuhet nga Gojvanat, se nuk ka në një kështë, po thuhet nga Gojvanat, që ai në lumin e lanës gjeti pa një ditë një plak që po bënte rërën, që po e bënte shkritron të rërën, edhe i thot, qëfa po bënë me nëmë? I thot, ja, po tirë ranë, po tirë ranë, po e tjerë do më të ranë. Edhe ai e mori këto dy fjalë, tirë dhe ranë, edhe i vuri emrin Tiranë. Gojvana, nuk mund të qatë me kompetenca. Sigurisht. Ashtu. Dhe ky ndërtoi një xhami që quhet xhamia e Suleman Pashës dhe një hamam banjot e ashtu. Pra ky ishte qyteti Tiranë, ndërsa Dibra, Tirana në atë kohë numëronte rreth 15.000-20.000 banor, Dibra ishte rreth 30.000 banor. Pra dy fishi me një lasht, me një histori tepër të lashtë, tepër të sofistikuar. Tani na Dibranët, se po flasim për Dibranët, është kishte shumë figura të mëdha. Po, i kam përmendur disa prej tyre gjatë emisionit. I keni përmendur, po. Urdhon të shidon në një gjë. Duke marrë shkas, po sigurisht, duke marrë shkas nga libri, emrat të tillë personazhesh si Xhemali, Adnani apo Remziu janë të trilluar prej jush apo janë personalitete, personazhe që ju i keni njohur gjatë jetës suaj dhe pikërisht ngjarjet e tyre janë ngjarje që i kanë ndodhur pothuajse shumicës së Dibranëve gjatë asaj kohe. Atëre. Këto ngjarje që unë i kam marrë kanë qenë ngjarje reale. Reale, po. Por, emrat e tyre unë nuk i kam vënë që të mos i personalizoj. Nuk e di më kupton. Pra, kjo është ideja që ne në përmjet këtyre emrave kemi parasysh të gjithë Dibranët që kanë vuajtur të njëjtat pasoja, apo jo? Po, njëjtat pasoja. Për shembull, një ku erdhën në Tiranë, thashon që nuk ishte një qytet të përzhvilluar, nuk ishte edhe çfarë bëni, se erdhën shumë, ato nuk erdhën pes veta, që të thua sa dhe puno këtu, puno aty. Po, në formën e një eksodi. Edhe ashtu, një pjesë të tyre shku u kthyen në Stamboll, si që është një personaj aty që thuhet Haliku në Stamboll, një pjesë kanë shku dhe në Amerikë, dhe unë për koincidencë po them një diçka që jo tashaj kohë, po para një a dy muajsh më kërkoi një Dibran që është në Amerikë, më bëri një email dhe më kërkoi një libër dhe unë bëra smora, gjeta se më janë mbaruar tash i libra, i gjeta dhe ja nisha me atë që nisen këshu me posta po, librat. Dhe ai më falenderoi shumë, pra ka në gjithë ande janë shpërndarë Dibranët në përbot. Dhe këtë fakt e bën të qartë që janë edhe intelektual, edhe janë dashamirës të vendit tyre dhe janë krijuar rreth 7 shoqata Dibranësh ka në botë, duke filluar këtu në Shqipëri, në Dibërë, në Amerikë, në Bolzano të Italisë, janë shumë shoqata kanë ngritur. Sepse ka intelektualizëm që është e vërteta ndër Dibranët. Doktor Faruku, folëm për fisnikrinë e Dibranëve, ndërkohë edhe diçka për bujarinë e Tiranasve dhe mikpritjen e tyre, që prej shpërnguljes e deri sot. Atëre. Unë që në dedikimin që ju a thash, e them për popullin bujar Tiranas. Po. Është një popull sepse unë tani jam 70 dhe unë kam lindur këtu dhe i njoh kaq mirë sa s'ka. Po. Dhe unë kur kam bërë edhe këtë prezentimin e këtij libri, unë i kam thënë pranishme që ishin Dibranë dhe Tiranas. Atëre, deri tani, ju me shaka kështu, nuk mi i që të drejt që unë të quen Tiranës, që që quen ato me dialektin e tyre, shumë të bukur, në përqen dhe më thëmë. Unë deri tashi kam qenë Tiranës, dhe i thash, tani e tutje, klas vitit 2013, tani e tutje, që i bëm 100 vjet në këtu, a mi jepni të drejt të quen edhe unë Tiranës? Me një humor, po me do më thënë, ja? Po. E meritoni, besoj tani. Ata gjithë në miratuan e fanë pa tjetër, sepse ku dalo, unë 70%, 80% të miqve i kam të ranë, sotë si. Po, sigurisht. Edhe ku mund të dalojnë në një njërë tjetër. Kështu që neve, për bujarin e tiransave, për fisnikërin e tyre, unë
mund të rritë flas me raste sa të duash, por edhe Dibranët erdhen në mënyrë shumë njerëzore këtu. Për shembull, të thash ishin rrugëve dhe shkonin trokisht në një derë dhe i shpjegonin kush janë e qarë janë dhe tiranësit ja kanë hapë dyert dhe i kanë thënë urdhroni, sa është qeraja, hajde një kanë thënë njëherë, futu njëherë, kupto? Po. Edhe pastaj ti se dojmë pra të. Pra të dy palet janë të regu shumë njerëzorë, qofta tiranësit që i pritën, qofta dhe Dibranët, pa bërë asë një loj aventure në këtë kuadrë. Kështu që e dyta tiranësit, duke qënë vendali këtu janë më, si tu është më autoritarë, ose pakën ishin se tani është bërë në qikë tirana një milion që nga të ardhurit. Dhe ka paka shumë, në qopë se tiranësit dhe Dibranët deri në vitin 90 përbënin bazën kërësore të popullsisë, tani janë bërë një milion dhe më thënë në një nga ata tiranës, për që në dhe ne tiranësat të si, janë të kanarë 3-4 nga qytetet tjera, këshu që është tani është turbulluar, si me thënë kjo përbërje e qytetit, pa kry qytetit. Doktor Faruku, edhe një pyetje të fundit, ishte një mirënjohje shumë e madhe nga ana juaj realizimi këtij libri, po impakti që ai pati tek sigurisht tek tirancit ose tironcit e vjetër dhe tek Dibranët pas daljes së këtij libri, çfarë impakti patët, si u prit tek lexuesi? Unë do të them vetëm kaq, sepse që të them që ta lavdëroj librin do të thotë sikur të bëj një autolavdatë, nuk më shkon kjo. Po të gjithë edhe Dibranët, Tiranës, më kanë si tu është më kanë falenderu me gjithë zemër, sepse bëhet fjalë për dy komësi të cilat u bën mysh pastaj. Dhe ky libër sikur edhe i japoi edhe akoma më shumë plas për ato rrethën e ngushtë aty. Po sigurisht. Në shtrirje të madhe, sikur i afroi edhe më shumë. Dhe kur ishte promovimi i librit, në sallë ishin ashtu, po themi 50% me 50% ashtu, ato ishi u bën një shpastaj. Dhe, si thuash, e mirë pritën, në përgjithësi, flas ato që më kanë thënë mu, se të tretë këshu, nuk mund them çfarë kanë thënë. Po, e kanë lavdruar dhe më kanë falenderuar për këtë liberti. Shumë faleminderit doktor Faruku për këtë shpjegim të detajuar. Unë ju uroj sukseset më të mëshme. Do t'ju kemi së shpejti në studio edhe për një tjetër botim shumë serioz nga ana juaj për rrugtimin e një ambasadori në lindjen e mesme, por kjo do të jetë për ditët në vazhdim. Faleminderit dhe ju uroj gjithë të mirat. Ju faleminderit juve. Faleminderit, miropafshim. Dhe miro dëgjofshim. Ndërkohë do të vazhdoj me të tjera momente nga ky libër shumë interesant, i cili në cilin autori është përpjekur që të nxjerrë në pa vlerat që sjell për një komunitet ardhja e një grupimi të një populli, i cili sjell me vete dhe përvojat dhe vlerat e veta. Këtë ngjarje që u vënë re pas lëvizjes së lirë të shqiptarëve në përbotën e civilizuar, pra pas viteve 90, kanë qenë për Dibranët që pas shpalljes pavarësisë vlera që e përcollën tek populli i Tiranës. Përgjatë të gjithë librit përshkruhet vlera e madhe që ka për njeriu në roli i qytetarisë, i cili shprehet në forma të ndryshme sipas rastit, por në këtë libër spikasin dy aspekte: të qenit larg snobizmit si dhe mirënjohja, ajo çka tha pak më parë edhe vetë doktor Faruku. Pra, reflektimi ndaj veprimeve të njerëzishme. Këto cilësi kanë bërë që Dibranët dhe Tiranasit gjatë gjithë këtij 100 vjeçari të jenë njerëz me vlera të mëdha njerëzore, dhe si të tilla thuajse ata u shkrinë në një. Këtë dukuri, më së miri, do t'a gjeni në fund të këtij libri në epilogun hipotetik të cilin ne do t'a citojmë pak më vonë, i cili bën fjalë për konvergimin në çdo vështrim të dy komuniteteve deri në unifikimin e plot të tyre. Kjo bashkëjetesë përcjell tek lexuesi dhe nëpërmjet tij edhe tek çdo individ tjetër apo familje mesazhin se në çfarëdo posti që të jetë njeriu apo sado pushtet ekonomik dhe politik që të ketë, këto pozicione nuk përbëjnë asgjë në tërësinë e kësaj bote. Siç thotë edhe populli, kur kush nuk merr me vetë asgjë përpos emrit, dhe kur ky emër është i mirë, a i përbën pasurin më të madhe për pasarësit dhe në këtë rast thuhet luma i dhe familja e ti.
Sigurisht, kur një njeri është jo shumë I mirë, në këtë rast thuhet mirë ai, por mirë edhe familja që la prapa. Këtë ka dashur thotë edhe autori. Këtë thënie I di një pjesë e mirë e njerëzve, edhe pse nuk I vënë në zbatim dhe duket sikur janë thënie të tepërta. Dikush edhe mund qesh me z apo nën buz, thotë autori, sepse këto I duken si thënie filozofike, por dikujt mund t'i duken edhe si fjalë besytnish apo predikime teologjike. Por Doktor Faruk Borova ka mendimin se kemi të drejtë I themi këto fjalë, sepse vërtetësinë e tyre e përmendim çdo ditë ligjvënësit, ligjzbatuesit dhe gardianët e zbatuesve të ligjit përfshirë edhe median. Pra zbatimi I tyre duhet të jetë një detyrim jo vetëm moral, por edhe ligjor për këto, por fatkeqësisht ato zbatohen formalisht sot. A ka njëri që të mos ketë ngritur në piedestal nën Terezën apo personalitetet të tjera shqiptare në përbot? A ka politikan deputet apo minister, gazetar apo president që të mos kërt përmendur emrat e tyre dhe të mos I ketë vlerësuar ata. Sigurisht që të gjithë vlerësimin maksimal e kanë pasur për këta persona. Por me të drejtë lind pyetja, përse ne nuk veprojmë të gjithë ashtu si këta personalitete? Sigurisht ata e kanë një përgjigje. Edhe nëse e drejtim ndonjëherë, kjo ndodh sepse ne bëjmë politik, ndërsa këto personalitete ishin njerëz të cilët donin të mirën e popullit dhe ishin adetar. Kështu, si padashje, pa bërë asnjë lloj analize, na rezulton që kategoritë e njerëzve të lartë përmendur veprojnë sipas fjalës së urtë, bëj si themun, por mos bëj si bojon. Është pa kritik autori në këtë pjesë, megjithatë, gjithçka që vjen pas që nga kreu I parë, I cili shtjellon një histori të shkurtër të shqiptarëve që nga pellazgët e deri në pavarësi e të gjitha krerët e tjerë, trajtoi në mënyrë të detajuar shpërnguljen, siç e tham edhe më lart, të shqiptarëve në përbot, por sidomos në Shqipëri, ku ndjeheshin edhe më mirë dhe në Tiranën tonë. Ndërkohë, do ta mbyll me epilogun e këtij libri. Fund pranvere 2033. Në një nga ato ditë të bukura, në një bar ishin ulur aty dy miqtë të vjetër, jo vetëm në miqësi, por edhe në moshë. Meqenëse koha ishte shumë e bukur, ata ishin ulur në pjesën e jashtme të një bari. Tashmë, të dy ishin në moshën e tretë dhe fëmijë të rritur e të arsimuar për mrekulli, sepse të dy shkollimin e kishin prioritet. Ishin të dy nga intelektualet më në zë dhe më të civilizuar të qytetit të Tiranës. Reti ishte me origjinë Dibranë, ndërsa Agroni Tiranas. Por këtë detaj e dinim vetëm ata të dy, pasi ky fakt I origjinës ishte I venitur tashmë. Ndonë se Redi nga njëherë e përment të këtë origjinë, pasi para se t'i vdise jati, ai I kishtë thënë, shiko birë, mos e haro origjinën se je Dibranë, dhe këtë fakt duhet ta kesh për nderë, pasi ne Dibranët e kemi të theksuar edhe në himnin tonë. Në atë periudhë, Redi ishte kthyer te atit. Dëgjo, babë, tani kjo puna origjinës sikur nuk ka më kuptim të diskutohet. Ne tashmë jo vetëm se nuk quhemi më Dibranë apo Tiranas, por as Shqiptar, tani or babë ne mund quhemi Europian. Ai, këti opinioni, ishte kthyer me mjaft shqetësim pasi ishte sederli I madh. Dëgjo mor bir, kishte vazhduar I ati, po harove origjinën nuk je as për veten tënde e jo më për kombin tënde, kështu si thua ti, s'pas ka më komb dhe na e ktheve botën me katër kombe, europian, amerikan, aziatik dhe afrikan, bile shise mos na gjen edhe ndonjë tjetër njeri në Antarktidë dhe të kemi edhe Antarktidas. Por duhet ta dish bir, më mirë se edhe pse jemi pjesë e Europës, duhet jemi në funksion të kombit. Edhe në bashkimin e Evropian po t'i vësh re, ndryshe diskutojnë Gjermanët, ndryshe Francezët, pra se cili kom diskuton në interes të vetë, ndërsa ne qenë kemi Europian dhe diskutojnë vetëm si Europian e jo më si Shqiptar? Edhe pse kemi hyrë të fundit në atë organizëm, duam të jemi të parët në vendimarje, sigurisht si pas mendjes sonë. Çdo njeri në radhë të parë, duhet të jetë njeri në kuptimin e njerëzillëkut, modestis, pra në kuptimin e qytetarisë plot. Bën sa bën muhabet të dy, dhe të dy ishin të mendimit se origjina nuk duhet haruar. Edhe pse konvergimi vjen vetvetiu, duke marrë duke dhënë tradita nga njëri tek tjetri komunitet. Erdhi momenti I mbylljes së këtij takimi të zakonshëm dhe ata u përshëndetën me njëri tjetrin. Natën e mirë Agron dhe të fala nga familja. Natën e mirë Edi, e bëi dhe ti shumë të fala dhe miropafshim nesër, ja ktheu Agroni. Por pasi bëri nja 2-3 hapa, u kthye dhe thirri sërish shokun e tij. O Redi, ndalu dhe pak. Kur ai u ndal dhe u kthye, ja filloi sërish bisedës. E di çfarë më shkoi në mend tani që u ndam në lidhje me njerëzillëkun që duhet të ketë njeriu e që neve nuk na mungon? Pa ha Agron, na thuaj se çka të shkoi në mendje.
dhe Agroni filloi rrëfimin e një historie të dëgjuar nga Jati. Na ishte një mbret i cili kishte dy djem. I madhi ishte tepër maskaran, ndërsa i vogli shumë me dinjitet dhe moral. Në moshë të thyer, mbreti erdhi vdekja dhe sipas rregullave fronin e trashëgonte djali i madh. Të nesërmen e ditës së ritualit të zakonshëm, djali i madh ishte zgjuar më herët se ditët e tjera. Kishte marrë kurorën mbretërore, e kishte vënë në kokë dhe ishte drejtuar së ëmës. O nën, ja dhe unë tashmë u bëra mbret. E ëma, shumë e mërzitur edhe nga vdekja e të shoqit, por edhe nga fakti se kujt i erdhi radha për të bërë mbret, ju kthye me një ofsham shumë të thellë të birit me këto fjalë. Ah, more bir, mbret u bëre, por njeri nuk do të bëhesh kurr. Kështu e mbaroi Agroni tregimin e tij dhe ju drejtua mikut. O Redi, shqyr që ju Dibranë dhe ne Tiranasit për nga karakteri dhe njerëzillëku, jemi si ai djali i dytë i mbretit, dhe ju kthyen edhe njëherë njëri tjetrit duke u përshëndetur. Natën e mirë. E përsëritën këtë ritual tepër fisnik për aq kohë sa ishin në këtë botë. Ishte shumë e shijshme ajo kafe tashmë, midis një Tiranasi dhe një Tiranasi, që vetëm ata të dy e dinin këtë detaj, por se i bashkonte një vërtit shumë e vlerë, qytetaria dhe njerëzillëku. Vyrtyte shumë të vlefshme, por që fatkeqësisht nuk i disponojnë të gjithë njerëzit sot. Shkuan të dy në shtëpitë e veta dhe si zakonisht u tregonin familjarve rreth bisedave që kishin bërë e në fund biseda përfundonte kështu. Lumë ne që kemi këtë botë kuptim për jetën dhe familjen dhe është pikërisht ky botë kuptim që na mban të lidhur të dy, miqtë e vjetër në moshë, por edhe në miqësi, edhe pse jemi nga dy komunitete të ndryshme, por që me të vërtetë tashmë jemi shkrir në një. Me këtë epilog të bukur, autori e mbyll këtë libër për të na rikujtuar edhe një herë se duhet i ruajmë tashmë edhe sot këto marrëdhënie kaq të ngushta mes njëri tjetrit, qoftë Tiranas, Dibranë apo edhe të kombësive apo komuniteteve të tjera, edhe nga qytete të tjera. Është një vlerë e cila e ka trashëguar shqiptari brez pas brezi, por që sot po venitet dita ditës. Duke shpresuar që ky libër të ketë trokitur sado pak në zemrat tuaja me këto mesazhe që autori përcjell, duke dashur të falenderoj edhe doktor Faruk Borovën për lidhjen direkte që pati me ne, unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe bashkë do të rishihemi, do të ritakohemi të premten e ardhshme, duke ju falendëruar edhe një herë dhe ju uroj dëgjim të këndshëm të programeve në vazhdim.